Policia e shtetit vijon aksionin për kapjen e personave në kërkim në kuadër të operacionit Plumbi, i cili goditi disa grupe kriminale pas dëshpisë në Uredin në Dumanit. Lidhemi drejt për drejt me kolegen Edisona Skënderi në Elbasan, ku atje së fundmi janë përqendruar edhe kontrollet e autoriteteve. Përshëndetje Edisona. Përshëndes Kloti, dhe në fakt kontrollet kanë qenë të imtësishme dhe thuajse të përditshme në të gjitha zonat të cilat janë konsideruar si problematike. Gjatë ditës së sotme në fakt ka pasur kontrolle të imtësishme nga forcat Shqiponja dhe po ashtu policia e Elbasanit në të gjitha hyrjet e qytetit të Elbasanit, të çdo pikë ku futesh në qytetin e Elbasanit ka patur patrulla të policisë të cilat kanë kontrolluar imtësisht jo vetëm drejtuesit e automjeteve, por gjithashtu edhe pasagjerët. Duket se tashmë është kthyer në një rutinë të përditshme për shkak të situatës së fundit që pas dhënjes të dëshmisë të Nureddin Dumanit, policia e Elbasanit ka qenë në kontrollet të imtësishme dhe gjatë ditës së sotme në fakt kontrollet veç se në pikat hyrëse të qytetit, po ashtu janë fokusuar edhe në lagjen në fshatin Pusart, në fakt të bashkisë së Elbasanit, aty ku ndodhet edhe banesa e të shumë kërkuar i tashmë Talo Çela. Duket se operacionet për kapjen e Talo Çelës dhe po ashtu të shumë kërkuarit të tjetër Suel Çela vijojnë tashmë prej disa ditësh dhe duket se do të vijojnë të pak të nga jo që ne kemi marrë si informacion nga burime pranë policisë Elbasanit. Aktualisht janë duke kryer kontrolet të shumëta për shkak të sigurisë apo edhe për mosrrjedhje të informacionit, duket se operacionet janë duke kryer në orët e para të mëngjesit në mënyrë që edhe lëvizja e qytetarë apo edhe mundësia për të shkëmbyer informacionin duket se është disi më e ulët. Deri më tani nuk kemi pasur konfirmime të paktën nga drejtoria vendore e Elbasanit nëse ka pasur arrestime në kuadër të operacionit që është zhvilluar që prej disa ditë është tashmë, por duket të mbetet ende në kuadrin e kërkimit. Pasi deri më tani nuk kemi një emër konkret i cili mund t'jetë arrestuar në kuadër të këti operacioni. Vijojnë në kontrolet, si që titova dhe pak më sipër, dhe do të vijojnë në fakt edhe në ditët në vijim. Policia Elbasanit na ka informuar se thuaj se çdo ditë do të ketë kontrolet të imtësishme në banesa të personave të dyshuar si të përfshirë në ngjarje kriminale dhe po ashtu do të kontrollohen imtësisht të gjithë drejtuesit e automjeteve që lëvizin kryesisht në akset të cilat kanë dalë gjatë dëshmisë të Dumanit që janë përdorur edhe si pika referimi për të zhvilluar edhe ngjarje të tjera kriminale.